Ja, då kan gå dit och kok man spara in, kan hova dien. Då måste man dit sen, kan se lite, kan man se om himkär. Är en er zo? Man hova dien, men man ser, du må ha, bym, ta hem skolan. Ta hem, men se om himkär, men kock, men kan man bara, men gick bevän ett vid rutina. Och ni tar polisivet med Lechevas, så nu dal må. Dhe po nuk, sepse po dhe nuk mytë që stonat me Lëshevës. Jo baj apel të gjithë stonat me Lëshevës. Nuk du morë të lëshpanjerit e kiri. Unë jam toksi familjor, du morë të kanë familjor. Nuk du hojnë në lapera, kurvona, kurva këtë më morë të kiri. Tash me kena ardhë në Malishevë, në komunë në Malishevës, edhe kena me mundu me zi taksistin që majnë Mazreku, i cili ka deklaru për media se është ra prej një personi, klienti tina, cili t'i ka kry shërbim, edhe u ra prej ti vëndshëm edhe koza brutalisht me stups. Vetë taksisti që Mali ka deklaru që është sulmu pasi që ka shku mi a kërku borxhin që ja ka pas ky klient për shërbimin që ky ja ka kry me tak. Për rastin cilin ki thonë që i e sulmu me stups baseball, ja përna ka zëm paka shumë që shka njës komplet? Të problemi kënë përdiqme, pra shpesh në ndohën të sënë, dë gjëra, ardhë jaroni në ora 10 të ta dite, unë ka përësit të taksi, a mund është morë ma që uvojzën në aeroport, po më rash, të ora në ora 13, në ora 13 im shku të dhe shpia tina. Me cilën datë? Me datën 30 gusht, para 2 dite, 3, ma se vëfshë, edhe im shku e ka morë vojzën, ja kom që ardha e vetë me vojzën e vetë, e ka dërëzgu vojzën në aeroport, e ka për cilë, gjatë rrugës me vojzën e vetë, ka fjetën në stëp me turën time. Ju keni shku i keni marrë dy të shpia? Po, po ka marrë vajzën e vetë, me vajzën e vetë, e kom qurë në aeroport, ishte i derë, vajzën e vetë deklare kënë në veturën time së është i derë, penë shumë. Për edhe, babën e saj? Babën e vetë, edhe të shau është interesantë, vetë vajzën e saj, më thatë këmë posë për esër, edhe më merë shumë mirë se më thatë këmë posë për esër, edhe gjatë rrugës për në aeroport, ne të këna posë, no, këmë komunikime shëshëruse, edhe duke kërkojtu të kaluar të shkryllimit kërra konë zonësën për esër. Edhe më kam bon pyte mu sepse për estrat kanë largu e pëse të cene. E ka dërgu që i kënë vojtën e vetë në raport, ku i morë për raportet, edhe të në Malishev, për bërë sa që në policor, thash ku me të leon, se jo ta kim qu prapë në fshatin kohë ku morë. Thash unë të qëtë të leon, ose për me shku për mirush, dhe të mirë pagu e pensër të tjera, se... Pasi e një këthy e ki fjallën, kur e një orë të qky ven, do të qëtu kur rinë taksistët. Edhe ka dorë për vetur e sime, s'mi ka në t'hullat, hiq, jem dorë për vetur e sverat, mi paret. A i ku dojke me quti? Në trotë një rrur të shpijet vetë, ku komorë në vend shpijet vetë me që vojtë për shpijet vetë. Ju ja kërkut ekstra 5 euro? Po i tarë me dërgu prap në të shpijet ku komorë. Për ndryshe e unë e ta kreva që këna posë pazoj me që në rapërët vojtë. Pa pare u kam pazoj? Smejmë ke porët, ka ikë veturës, hinë në stacion të ashtë që jaroni e qova vozën në raport edhe ikë për veturës. Policia vetë, thanë shko lëpja porët të shpia, e më shku më prapë për mja kërku porët të shpia, a këtë në emën e komërët të stoqi, nga përshkati Mirush, këtë këtë do këtë këtë pasë këtë të koordinuar, i përgradit i shkon këtë, për ma po këtë. Që shë ka emë në falen? Mirtez Thaci. Mirtez Thaci. Te që tarë se këmë ditë asë emën se ka. Mirtez Thaci. Mirtez Thaci, nga frati Mirush. Te që tarë se këmë ditë këtë emën se ka. Ju shku të Mirush për me i marë parë dhe jume, 30 euro. Po. Dhe si këmë të rëkit dhe dira tina, më ka po të dyrë të vetë asë i pjallë kërkrej parët, me më mirësile, nuk me këptim të arpëmi parët, i rëndë se mëjë familjen, mësë bëhaj gare e muën, edhe se më zdi, e kështë pas përgatitë këtë atë parë shkopit bëzë bëllë ashkanshtaj, e a dollë ka go ditur në kokë mas parim, ka huve dijen, dhe mos e kom ditë sen, ka kom sjellë, ku që këtë kom him kërë, e kom kop kërën, e më një një kilometr për shpijes tina, kom levu rastin polici, dhe policia në orën më rëndë gjores, e më rëmë kënë morë, dhe shkën tala mund në vëzit për sërtejnë stacionë policurë kërën, bërë pak që musha, se këtë kam dijen jo në regull, e morë të stacionë policurë, për stacionë policurë kanë po policia si nuk jam gjendet në regull, kanë qumë me veturën tyre në abalantën në Malishevës, dhe prej abalantës në Malishevës kanë qumë me atë balonë në spitalin regional të Prizrenit. Kom qenë te e gotë 24 orë pa jo në regull me vedije, ati këm i këm trajtu këtë në qëzimit në ngenat, këtë këm i këm bon të Prizrenit. Më balokë jam, miki jam, orë pej gjakohë në gjakohë ka mishtë, më ka morë në Prizren, më ka dërku, më ka prunë. Banesën time, ku i morë në banesën time, mas të disa asë gjysurë, më ka të thibë policia, ku je, përse a e ma mirë po në banesë, a mund është morë me antik ratën, ku shua ka edhe kënë të gjeratën, kjo ishte. Këtë në ndodhin për ditë. Okej, me të vetë ma detajisht në momentin e sulmit. Fillim ishte një sulmu në kokë me shkop bejzboli. Kërra në kry, pra dyre tina. Pasaj a i din goditit e tjera ku i ke marë?
kom, i kam kom në ajt, kam shpinën në ajt, këtë i kam fotot në, në telefon. Ora më kështë pasërar të dyrët e tina, më ka dëmtu telefonin. A keni mujtë me marrë? Telefonin më ka dëmtu, telefonin. Ok, edhe kjo si pasoj e goditjeve. Kom nëtë gradën polici, se për këtë rastë të nëndohen pajtore në vetë policia Kosovës, nuk pa intervjuar me ko, po ku nëndohen që këtë rastë të djeshëm në fratin ba vetë se vrojti rastja, pa vepojnë me jo që shduhet policia Kosovës, nërsa e të problem, problemin të në pa flasë të, kom nëtë gradën më thonë se kam satin, kom ka dhëmë telefonin, në shku policia, a kanë pu satin, edhe tash policia e Malishevës të thënë, së në pjatë gjojmë mjetën në 70 godit. Që fa policia për asinore, fa policia kemi. Do të me gjithë mjetën. Ose, me imi a baktisë fëpijën, a ka kalash një kalë. Ka arme a person në shpi. Ka arme. Tronë në ashtë. E jo së në pjatë gjojmë mjetën. Mas policia nuk janë të na shërby që do të një qëtëtore. Në cilat vendi i ka një dëmtu për posë në kokë, në shpinë? Kokë jam dëmtu në shpinë, edhe në kokë. Edhe në kamë? Të gjira të atë të përgjohë, kokën, kokën ala sëtë kam, i kam një veturën ti me terapia, se kështë i mora në shkëtet, kam terapin, i kam të gjitha pozimet, dhe komandimet e mjekët kam shku brapë me më vazhdu, gjenë qizimet, këtë i kam këtë, këto. Por atë të në prezident, këmë bonë, s'pi kanë bëngështë me rëngen me ato që jepen, po mi ka fotografu me telefon, këtë i kam rëngenet, kam telefon. Momentin që i godit, a jeni rëzu? A u vedin më njerë me nëzit, ishtë të më radë, bim, të jemë shkuën, të jemë me nëzit, minë kërë, me kapë kërë, me kam dhejtë, me ikë për venit, për dyre tina. A ke po zak dherë dhe ose të sion? Jo, se aj, për din e policia, për din se jemë ka godit me mjetë, për asaqëm. Për mas me qitë gjak, me kërkon gjak s'kam. Vetëm ka rosa, ka mujtë, këtë kam... Po kështë tajtë ke pasë? Po, këtë jam tajtë, i kam pëtët. Okej, sot apo ki frik me ushtru detyrën tonë? Unë i thash policive të Malishevës se unë nuk dalë mu, në po nuk, sepse për dojnë mu mytë qëtëtarë të Malishevës, për arsë ju akumë se di, asë njërët, Malishevë, qëtëtarë të njërët nuk i kam bërgjë për asë një cenë. Mua, me 10-3 njërës qëtëtarë të Malishevës, më kanë bërgjë. Dhe mas janë para kamerës, ju bëjnë apel të gjithë qëtëtarë të Malishevës, nuk du morë të tullë para njërët e kirri. Unë jam toksi familjar, du morë shkrenë familjar. Nuk du hojnë ala pera, kurvona, kurva këtu morë të kirri. Unë jam në titullë profesor. Du morë kur dëshërbim toks dhe akryshë një që shdu. E jo të lefaksin e kromoni këtë pjaneci, këtë lëpësi, o shkrimi rushës. Unë nuk më njësi njeri miru, këmë po kontakë, këmë shëndetë. Për si unë ka është njeri, kërëm kam parasit, ka hanga di këtë shpijen zdi. E shëtë anë shtura jote, tarë këmë të këmë të si unë shqetur ati, ku anë shpija ati në në e tarë sajtë të shqetur ati të pijin nësë ërkole. Vetë vojza vetë më tha, pa pi bobi. E këtë ashtë shumë neva më bostë, përësis të Malishevës, ka hanë të klerotët dhe mekë une, se këndë si une, rënë e antina, ja ka hunë zgvajzë në kërë, në kusht e vërtet, heqë, bile i ba apel për kërisë, përësis Malishevës, me në ba apel e se vojzësina më morë, pejt alisë prapë më këthuj, e me hanë të klerotët në e vetë. Ajtë ka akuzu që e keni ngucë vojzën? Që të ndëgjova, në kusht e vërtet, heqë, ku përnu 7 vjetë në arsim, 12 vjetë rëmajtë takë toksi, nuk mundet kërkosh më thonë për musik, përshka që morali dikon se ka musik, dikon qikën, më të rëndodhe në grunë. Të janë rënë atë shpi, pjetë tina për me mbrojt ashtë vetën, se më ka lëndu më ka sënë mu. Të janë rënë atë tina. Ky njeri, ja është i përësitën për këtynë për tile për ti si në pushtet, për më sënë mu, se jam këndështari i tynëve, ja ky njeri pagun për dikujt, për më bon këto, ka dikka këtu. Jo, jo, i pita kon, më ka sënë mu. Se a një për dyre vetë shpijës, vetë a një kërë temë mirush, deri në raport ka flenjt, kërë tem ka flenjt, me tonë asë një fjollë. Jumë kësui për raportet deri në Malishev, asë një fjollë me tonë se kom full, sepse flenjt ka këtë janë. Por, ku për më Malishev, ta ti tha pa lepëshe, tha qi në unën, ti tha vish pari që dërsho, unë atë kërët kë ka leqë, kësë ka leqë, kënër, jo manë shënë, hëtë mund që në nënë që më shënë, hëtë atë që atë si shofer. Ke shojtë si shofer, kështu të vëzit? Shofer, shofer, jo shofer, që kemë në shoferat vetë. A e flenjt akonë, në si janë nëna ka që vojzën, si ka arpi vojzën, me tonë këtë nina, e ka qenë i kotër në vetur time. E ajë në aeroport, a ka dolë me përshëndet vojzën në vetë? U dojë përcjele e vojzën në vetë, përcjele. Edhe u këthy prap flejti? Prap, edhe i thash më se va nëse në rrëg 5 minuti, do t'i pagu 2 euro, t'i pagu në vetë. Dhe se ka përshëndet, u këthy prap edhe ka flejt? Po, ka futur vojzën në vetë në mërëndësi, në aeroport, edhe ardh, e kom prit të lepidari aty, ardh, po ka pas një vojzë vetë, në vetë ka marrë për shpinë një vojzë të mitur, so ki djali. I mitur, së këtë djali këtina toksisit.
i mitur, një vajzë dhe mitur. O në kom vëzit, a ka qenë i kotër. Vajzë ati u kanë i mitur? E mitur, se e mu në veti në raport, me veti e ka morë kina vajzën e mitur të vetën. A, ka qenë me dy vajzë dhe ti. Një anë ka shku në Itali, edhe tjetër e mitur a ka qenë në vetur. Edhe a ka mitur alë mrapa, kjo këtë ke. Askeni foli, askeni... Që e, kërë malishev, i shka dalë pikirët, e ka morë vajzën vetë mitur, e dalë pikirët të tem, as mi ka ma paret, mi më rrenë paret, jo, kërë më shku e ka mja kërku paret, nina, ku pa të shej, ku a dalë pikirët tem, ka shku ka morë për me njërush pjerën, një ndakësis tjetër, një orim huatin, se jajmë ka sërmush të, ka po më fërështë stalë. Kërë, një orim huatin, o taksis të, i malishevës. Ka i pikirët tem, ka shku ka morë. Ai vetë kam pasur mua, bli kam rasin në gjykat, me ton kam dalë në gjykat, ku pas më mua taksisti çtu. At njëjtin vend çtu punoni. Po, çtu punoj. Nuk ka ikni mirë, s'më ka parë para para se kom prun, ka dalë mirë, ka marr të taksin në botën, çaj s'm ka sinë mushtyve. Mo, një tira, një të njëjtë janë dy, si ky thënë. Ma kanë botë njëtin. Aprovove kur u largu prej veturës, bashkë me çikën e vetash, të miturën. Ishin përpara stacion policor. Po, a aprovove ti mja kërku parët që tu a ju? Mi parët të janë, jo, shumë, më në pjerë parët, jo, një stacion. Sa ora ndodhë ke kërejt që kjo? A kanë, për në dyhe dishka, një ora më kanë të shpija ti, para dyhe në raport, këte më këthy, a kanë nërën dyhe gjysë, këta me dhe gjysë. Po, okej, tash a jetu e vazhdu për primtarin të anë? Po, shkëra me po, pi profesorit, ta kriminele me këmë të marishejës, më kanë lëgubi pi punë. Të kriminela, kanë mu shkolla... Të kanë largu për punës si profesor. Me në temin kanë shtinë hajvona, të mësim. Për shtapi lë shojnë... Pa lëndë e kep? Gjografi, gjografi. Edhe as 10% të komunës Malishejës ma dinë emri nu. Si që majlë. Këtë mësirin, profi. Edhe kanë shkolla taksi profi. Të gjithë vinë, kush onë shtë taksi, kush dhe taksi, kush i kam shtretë Malishejës. Vinë të onë se jam imoralshëm, jam ndërgjeqëm. Po, ata tjerë shka vinë, hojna, lapera, rogoqa, drogorosha, sifar, hajvona, ma bojnë tonë. Nuk o hera parë, më kanë bërgj me 10-ra vetë, në këmë më lëshejmë, ka 10-20 vetë, te ime një ka 200 njerë, më kanë bërgj gjinja. Inderum, prej profesorit kërë në largun më lëshejmë, në shkollë këtu, si geograf, ju keni vendosë për më bëtë taksi për më mbajtë familjen. Kisha këtë të rrugdallje, s'kisha me shka më marë. A jeni martu ma keni familjen? Po, ishme bashkëshorten, s'kam fëmija, lo. Do të të jetën vetëm me bashkëshorten. Banesën adresën kam rrugën Skënderbeu, detyrën e është rej rrugën Skënderbeu, te edhe prekuria themelore e Gjakovës, është të habit me mu. E me policinë e Malishejës, me Malishejëve. Pse me këtë njeri për ndodhen gjithë në rrugën Skënderbeu, Gjergj Kastrijuti? Pse s'për ndodhen në rrugën Ibrahim Azrej? Ko s'për ndodhen në rrugën Ymer Kasniqet, ose atë mjashore, dikon tjetër? Bo, une banaj rrugën Skënderbeu, jetë Dhe prej, punën në rrugën të ndërbejo, që ty jam, nuk di ka me shkuar, ty më ndodhen problemet për njerëzit pa të nxeqëm. Kush dhe to, një djeni njërë të profesor, taksist, a më qënë për lanë meni si kam porët, shkoje pa e akry të shërbimin vërësi, po e akry dhe me pa interes, falas e akry. Vetëm të ka zënë sinceritetin si jam dzërë, e që me orë të liparë kurvoni, hinë kjerë s'ka zëshka, ku shka ka me morën me jedhi kurë, më qënë e për katungë, o Unë jam taksist, më tërsen ka jorë të mi vjetë kurva, me vjetë sene. Ka në tërë problemi, jap të të japore, se s'ma kërë një shërbimin. Vje njërët, se më qu, vilan me në më qu. Këtë ditë, në kush kërë, këmë pritë 5 minutë dhe në gjysurë një orë, të gjithë një, këmë thomë më qu. Këtë thomë, mirë, soli për më qu, më pritë, më pru, më kryqë një qësh dhëtë. A kemi shku në denoncë kontrol, a kemi shku nina. Brandon kontrolvojë të policia, që pëmë thetë, pasajeri, graj ma shpejt. Tu gutë, tak policia, policia për në denoj. Incidente tila ose kërcënime e qëto, apo kene shpesha? Për ditë, komuna as pjesa veriore e Kosovës, manë se Malishejës